Në Kukës, taksa e rrugës së kombit ka bërë bashk në një qëndrim antarët e majtë dhe të djathtë të këshillit bashkiak. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike thanë se tarifat e reja do të varfërojnë më tej banorët e kësaj zone, të cilët e përdorin më shpesh autostradën. Qytetarve ata i bën thirrje të protestojnë. I largun nga ndihma ekonomike, të vesh edhe taksë, të marrësh edhe pasuritë, qoftë ujore, qoftë minerare, ti trajtosh si qytetar të dorës dytë. Unë besoj se s'ka që të bëjmë ma për Kukësin tonë këte tunelin. Kjo nuk ka kopë më, në basi afati i vendosjes së kësaj takse është shumë i afërt, për të zbatuar. Tregojnë forësën qytetarët që ti, zoti kryeministër, nuk vjen mutallë me ne, nuk na i zëllën dhëtë në bordë shtëpisë. Këshilltarët thanë se qëndrimi tyre nuk ndikohet nga subjektet politike që përfaqësojnë, pasi taksa rëndon po njësoj, si xhepat e qytetarëve të djathtë, ashtu dhe të majtëve. Nuk duhet dhe s'kam dresht kur që unë ta përzi pozicionin politik me problemin e taksës rrugës. Kjo nuk ka lidhje fare njërë me politikën, sepse tu goditen si të majtit, si të djathit. Por taksa do të përkthehet edhe në rritjen e çmimit të biletave nga shoqëritë e transportit. Nafta 7, taksa 107, dhe ne jemi detyruar që të arritim biletën. Testimi për aplikimin e taksës rrugës së kombit nisi ditën e diellën, ndërsa pas datës 15 prill, kushdo që do të qarkullojë në këtë autostradë do të paguajë tarifa që variojnë nga 2.5 euro deri në 22.5 euro, në varësi të llojit të mjetit.